Turqia është nazi, kurse në Stamboll u varrosën viktima që humbën jetën në sulmin e djeshëm. Autoritetet turke thonë se janë duke i kontrolluar incizimet nga kamerat e sigurisë në aeroport dhe po bisedojnë me dëshmitarët në përpjekje për të ndërtuar mozaikun e sulmit të mbrëmshëm. Sipas informacioneve të para, sulmuesit kanë ardhur në vendngjarje me taksi, kanë filluar të gjuajnë në ndërtesën e aeroportit dhe e hollën veten në ajër, pasi policia u është përgjigjur të shtënave. Sot bota dënon ashpër për sulmet, që sipas kryeministrit turk Binali Yildirim, me siguri janë kryer nga pjesëtarët e Shtetit Islamik. Kancelarja gjermane Angela Merkel theksoi se Turqia dhe Gjermania janë të bashkuar në luftën kundër terrorizmit. Dëshiroj të them popullit turk se ne qëndrojmë të bashkuar me ta në luftën kundër terrorizmit. Presidenti francez Hollande theksoi se duhet të koordinohen të gjitha masat e nevojshme kundër terrorizmit, njëjtë siç veprohet në Francë dhe Evropë, kurse nga shtëpia e Bardh njoftuan se mbesin edhe më tej besnik në mbështetje të aleatit të tyre në NATO. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i mbesin besnik mbështetjes së aleatit e saj në NATO. Aeroporti Ataturk në Stamboll është i treti në Evropë për nga numri i fluturimeve dhe udhëtarëve, kurse për njerëzit nga Ballkani ai shpesh është edhe pikë lidhëse me kontinente tjera. Turqia është edhe destinacion i shpesht për pushime verore të njerëzve nga Ballkani. Mirë po, pas këtyre rrethanave, a do të udhtojnë përsëri turistët atje? Për shkak të asaj që ndodhi mjerisht në aerodromin Ataturk, kemi pasur telefonata, megjithatë anulime nuk ka pasur, kurse fluturimin e radhës e kemi me një korrik dhe është i plotë. Nga aeroporti i Shkupit sonte nuk do të fluturoj aeroplani i kompanisë Turkish Airlines për Stamboll. Megjithatë mëngjesin e sotëm një aeroplan fluturoi pasi aeroporti Ataturk në Stamboll pas sulmeve të mbrëmshme u kthye në funksion për pranimin e udhëtarëve. Sipas informatave të para zyrtare, mes të lënduarve ose viktimave në Stamboll nuk ka shtetas të Maqedonisë.